Bismillahirrahmanirrahim. Mirë se ju gjeta në Shkodër. Ditën e djeshme në këtë orë ishim akoma në Medinën e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe po bëheshim gati për të udhëtuar drejt Tiranës. Për rreth 4 orë, më pak a më shumë, fluturim drejt për së drejti nga Medina, mbritëm në kryeqytetin tonë. Patjetër që udhëtimet natën janë udhëtime të lodhshme. Mirë po, kur ti mendon se pas krahëve ke lanë një angazhim dhe një përkushtim të jashtëzakonshëm, ke lanë adhurimin e haxhit, ke lanë namazet në qabën e mallnushme, namazet në Medinën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, pra në xhamin e tij, patjetër që nuk ka lodhje në botë që mundet me e fshi apo me të bëme e harru kënaqësinë e madhe. Çdo të kënaqësia e atij udhëtimi qëndron mi çdo lodhje të kësaj bote. Në përfundim të haxhit të këtij viti të dashurit e mi, patjetër që kam dy fjalë me të cilat duhet i drejtohem fillimisht haxhilerëve, por edhe të gjithë atyre njerëzve besimtarve, të sa të shumtë janë, të cilët gjatë kësaj periudhe na kanë kontaktuar me mesazhe në mënyra të ndryshme, dikush kërkon një lutje, dikush ka një pyetje, dikush ka një sqarim. Duhet i drejtohem të gjithëve bashkë. E të them se udhëtimi drejt vendeve të shenjta për të kryer haxhin nuk është një udhëtim do si do të dashurit e mi. Është një udhëtim në të cilin ti, patjetër që duhet të pajisesh me durim, me forcë, me energji, edhe patjetër që duhet të shkëputesh me mendësinë e komunikimit dhe të jetuarit në rutinën e përditshme të kësaj bote. Domethënë, patjetër që Mekka dhe Medina janë pjesë e botës sonë, por mënyra se si duhet të sillesh në Mekkë dhe në Medinë, sidomos në periudhën e haxhit, është ndryshe nga komunikimi dhe sjellja jote në përditshmërinë tënde. Domethënë, atje duhet të shohësh se sa vlen durimi jot. Atje ti mund të shohësh në realitet se e sa vlen përkushtimi jot për të dëshmuar një besimtar në ekuilibër. Pra një besimtar që din të ruajë ekuilibrin edhe në momente kur ai mund të ketë rastin për të shpërthy, mirë po vetë frenohet. Mund të ketë rastin për të thënë një fjalë të cilën don ta thotë dhe i ka ardhur në majë të hundës, mirë po ai e frenon dhe nuk e thot dot. Është momenti për të pasur në një kallabollëk të madh, ku gjërat nuk shkojnë ashtu sikur se ti dëshiron. Pra gjërat nuk shkojnë si unë dëshiroj, por gjërat shkojnë sipas një rendi që nuk është më rendi im, por është rendi i masës, është rendi i një turme që gjithsesi udhëzohet për kryerjen e një rituali apo një tjetri. Domethënë, nëse dikur Hazreti Ibrahimi alayhi salam apo pejgamberi jon alayhi salatu wasalam shkonin drejt haxhit edhe kishin një përkushtim shumë të madh, madje i udhëzonin njerëzit, sot ne nuk kemi më atë numër. Mirë, po ne kemi atë shpirt, apo duhet të kemi atë shpirt për ta përjetuar dhe për ta shijuar haxhin si të ishim në kohën e Hazreti Ibrahimit, apo si sikur të ishim me pejgamberin tonë alayhi salatu wasalam. Po atjetër që ka njerëz që shtyhen, ka njerëz që nuk e kanë kulturën e duhur për ta dëshmuar haxhin në perfeksion. Domethënë, në Mekë dhe në Medinë, në periudhën e këtij adhurimi të mrekullueshëm, ti do të hasësh me kultura edhe mendësi që nuk janë të gjitha të njëjta. Domethënë, ka njerëz që janë të papërgatitur kulturalisht, etikisht për të dëshmuar tubime kaq të mëdha. Ka njerëz që nuk e njohin rendin e rradhës. Ka njerëz që nuk njohin rendin e respektimit të turmës. Ka njerëz që nuk njohin respektimin e orareve. Ka njerëz që nuk njohin e nuk njohin. Dhe në tan këtë zamallahi, patjetër që ti ke një vend dhe ti je një pikë. Dhe patjetër që ti je i ftuar për ta dëshmuar haxhin nga bota jote e mbrëmshme. E që do të thotë se siç pejgamberi alayhi salatu wasalam na mëson se jo çdo njeri që falet e ka kryer siç duhet faljen, pra namazin, dhe jo çdo agjërues që agjëron Allahu ja pranon agjërimin, duhet të kuptojmë të dashurit e mi se jo dhe çdo kush që ka shku për të kryer haxhin, në fakt e ka bë haxhin. Sepse ka njerëz që shkojnë me një mendësi të caktuar edhe kthehen edhe më keq se sa kanë shku, edhe pse kanë kryer haxhin edhe janë rropat edhe kanë bë kilometra kilometra.
e nështë janë lodhe, janë ropate, janë djersit në temperatura shumë të nalta, jo si temperatura dhe vendit ton, e janë sëmure këshumë rradhë, mirë për nuk kanë përfituar asgjë nga haxhi, përveç se kanë bërë një fotografi për para qabes, e përveç se kanë bërë një tawaf të zbrazët shpirtnisht, edhe të thatë, edhe të pa asnjë vlerë për rreth qabes së mallnushme, ashtu me rrobat e bardha. Pra, ne duhet të kuptojmë të dashur të shtrenjtë se e haxhi në vetvete është një shkollë shumë e madhe, sikurse agjërimi, sikurse namazi, sikurse bota e zakatit, nëpërmjet të cilës e nëpërmjet të cilave Allahu subhanahu wa taala don me na farktu zemrën edhe shpirtin edhe mendjen për të na sjellë në modelin më të përsosur të besimtarit. A jemi ne të aftë apo a kemi qenë të aftë të përfitojmë nga kjo sfidë e madhe, edhe nga ky përkushtim apo nga ky adhurim i madh për të nëltësu mendjen dhe zemrën dhe shpirtin drejt ti niveli, apo jo, kjo është meselë që duhet me e pa në ditët në vijim gjithë se cili për nësh. Dhe më thanë, njeriu duhet me kontrolu se sa është i afë për të largu nga foduleku, nga thashe themet pa fund, nga mungesa korrektsis në orare, nga mungesa korrektsis në mardhani me njerëzit, duke njësë fillimisht në familje. Dhe më thanë, haxhiu nëse nuk ka përmirësuar diçka nga sjellja e tij, në komunikimin e tij, në marrëdhënien e tij me të tjerët, në mënyrën e adhurimit, në cilësinë e adhurimit, në fakt nuk ka bën asgjë tjetër vetëm se ka shpenzuar disa para, për të cilat edhe bërtet djathtas majtas, edhe ka shku drejt një vendi shumë të largët, edhe ka vujt temperaturat e tij dhe realitetin aty vendi. Dhe ka bërë një adhurim që në fund të fundit, inshallah është pranuar në formën e jashtme, formalisht, ndërsa në thelb a ka dhënë fruta, ajo është një meselë që duhet më u pa në vijimsi. Të dashnë dhe të shtrajt. Patjetër që lutja ime është për herë që Allah subhanahu wa taala më na frymëzoj për ta përjetuar çdo adhurim dhe çdo domethënë marrëdhënie të drejtë për drejtë që ne kemi me Zotin e gjithësisë. Pra me na uzu Zoti i gjithësisë, Allahu Azza wa Jall, me e përjetu si duhet edhe shahadetin kur e themi, edhe namazin kur e falim, edhe agjërimin kur e kryejmë, edhe haxhin kur e realizojmë, edhe zekatin kur e japim, në mënyrë që në përmjet tyne, me kuptu se sa të dobët jemi, dhe sa nevojtar për Zotin ton jemi, dhe se kur e kryejmë një adhurim për adhurimeve, ne në fakt nuk po bëjmë asgjë tjetër vetëm se po i bindemi Zotit ton dhe me këtë bindje po lartësohemi drejt asaj që ai don prej nesh. Do të thënë ne nuk duhet të presim merita apo medalje apo llagepe për adhurimet që bëjmë, haxhi filani apo agjërues filani apo namazli filani apo jo, ne këto janë jargoni i përditshëm, po ne i themi një personi që është këtu nga haxhi, Allahu ta pranoft haxhin, haxhi i dashtun, haxhi filani, po e themi ne këtë, kjo është jargoni i përditshëm dhe mburrim me këtë, por në thelb adhurimet i bajmë për t'u lartësuar drejt dashnisë Allahut dhe për t'u përkthyer kjo dashni në sjellje të dashurit të mi. Nëse nuk përkthehet në sjellje, nëse nuk na ndihmon për t'u lartësuar kulturalisht, emocionalisht, moralisht, fetarisht, nuk ka asnjë lloj vlere. Kemi kalu një periudhë të begatë, kemi kalu një haxh të lodhshëm, kemi kalu një haxh me peripeci nga më të ndryshmet, me pakënaqësi nga më të ndryshmet, mirë po kemi shiju bukuritë e namazit në qabën e mallnushme, tek pejgamberi alayhi salatu wasalam, kemi shiju madhështinë e të falunit bri më kamit të Hazreti Ibrahimit alayhi salam, kemi shiju amëlsinë e ecjes mes dy kodrinave Safa dhe Merva, duke përkujtu një nan fisnike që në përmjet përkushtimit të saj u zhvillu qyteti i Mekës dhe në përmjet dorëzimit të saj paradurve të Allahut Azza wa Jall dhe urnit të ti u zhvillu Mekka dhe u ba epiqendra kryesore e globit. Kemi shiju ecejaket në rrugët e Medinës së pejgamberit alayhi salatu wasalam, ku në çdo cep ka një gjurmë sahabiu, apo ka një dëshmi të përkushtimit edhe të angazhimit dhe e zemrës së madhe të një shumësie prej sahabëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam, dhe mi të gjitha kemi shiju namazin bri varrit të pejgamberit ton alayhi salatu wasalam, pra bri pejgamberit ton alayhi salatu wasalam, të cilit i kemi dhënë selam dhe në momentet caktuar e kemi ni dhe e kemi shiju ndryshe selamin edhe salavatin për zotnin e bijve të Ademit.
haxhilerët janë kthysh në shemir. Disa prej tyre janë sumur, disa prej tyre, kjo është diçka shumë normale dhe shumë e zakonshme. Lutemi për shëndetin atyre që nuk janë mirë, por që janë të plotësuar shpirtërisht, edhe lutem njëkohësisht që nga qyteti I Shkodrës edhe nga trojet tona shqiptare, vit pas viti, mira e mira, ti përgjigjen thirrjes Allahut për kryerjen e haxhit. Për të çdo lodhje dhe për të çdo sakrifice, ai është një udhim dhe një adhurim që ja vlen ta kryesh dhe argjuna me ovunu për ta kryer nëse e ke mundësinë për ta realizuar. Allahu ju pranoft të gjithëve dhe me zemër të mirë dhe mirë se janë kthyer të gjithë haxhilerët tan në vendin tonë e në familjet e tyre e në shoqërinë e tyre, e cila padyshim që ka hajër nga gjithë secili prej tyre. Allahu ju dashur, assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.